Për të dytin vitrallazi, Agjencia Spektakleve Buna 1 me president Arben Masin ka nderuar personazhet publik të Shkodrës për kontributin e tyre gjatë vitit 2014. Për disa javë më rrallë, ka qenë publiku që ka votuar në adresën e internetit të kësaj agjencie për politikanin e vitit, aktorin, sportistin e tjerë. Risia këtij edicioni të dytë të Best and North u shënua që në hyrje të teatrit Migjeni, ku u bë parakalimi në tapetin e kuq të personazheve publik. Teatri Migjeni ka qenë i tembushur nga një publik i zgjedhur që u bë pjesë e kësaj nate galatën ndarjes së çmimeve, ku nuk munguan këngët dhe batutat e qastit. Ndarja e çmimeve ishte momenti më emocionues dhe në të njëjtën kohë protagonistë dorëzimit të trofeve ishin personalitetet të artit dhe kulturës, pushtetit vendor dhe politikës në Shkodër. Politikani i vitit shkoi për Mark Frokun, ai kryetari të komunës për Zef Hilën, biznesmeni i vitit për Keti Bashdarin, sportistin e vitit Kristian Demaj, aktorin e vitit në dram Bruno Shllaku e kështu me radhë. Unë një nderon me çmimin aktori dramatik me një i vitit zotin Bruno Shllaku. Deputet bashkë me zotin Gonçela, që ndryshuan konfiguracionin politike për përfaqësuesve të Shkodrës, qartë do të më thonë Shkodrës në parlamentin shqiptar. Prandaj zotnia që merohet është zoti Mark Frokun. Shkodra është një zojë rënë që i rri Shqipërisë si kuror dhe meriton me të vërtetë të jetë ashtu, sepse Shkodra është e lashtë, është një vend me tradita të gjitha fushat. Mund të luash futbol, mund të luash basketbol, mund të luash volejbol, por kur nuk mund të luash boks, duhet të luftosh. Dhe unë e kam këtë tip që duhet të luftoj për qytetin tim të Shkodrës. Ju jeni kampionë e për Shkodrë, unë jam kampionë e ju. Bravo! Çmimet të tjera u ndan për aktori vitit në komedi Besnik Çinari, trajneri vitit Zef Gjoni, piktori vitit Muhamet Ganjolla, shkrimtari vitit Skënder Temali, skulptori vitit Skënder Kraja. Gjithashtu çmimi mirënjohjes shkoi për kompozitorin Zef Çoba, si dhe për dirigentin Kujti Malia, ndërsa çmimi i karrierës ju rezervua mjekut të vllaznis Zyti Çobës për kontributin e tij të dhënë në fushën e shëndetësisë. Në këtë natë nuk munguan as numrat artistik, humori, këngët ku mes të ftuarëve spikatën këngëtarët Myfarit Elaze, Eduard Jubani, Jolanda Xheluci e tjerë. Agjencia Spektakleve Buna 1 mbyll kështu një edicion tjetër të suksesshëm të Best and North, duke premtuar që vit pas viti të sjellë të tjera risi dhe surpriza.